Le dar lira. mansuri Çocuk anca atıyor. çocuk şey ya be yani. Hiç meşgul değil. Ah. Taka kalktı çocuğu yeme yer ve tik tak diye dövmek İyi şuraya hoş kadar. akın aysan trey. Hiç sen. Hepmet diye tram. Respect the limb, I'm there. O ne yapıyor? Ben de ya bak mira bu. Like. My cheeks are dindi. Azat kalzay. Üçün yeni update yamak diye bak edvelam. O falimi diyirdin gazemram. Se... Ja, du update. E në gjallin kua se këm po mati. A, të këshyrë të apësht. U shkuat, ja. A mo këtë është? Se ke po? Mo ati se këm po, shtu. Së po është më fërë të akte. Jo, normal së ashtë i ka vera. Ata që ashtë i ka më ndodhë pushimet. Ka. Gati pushimet. Që më njëri i ashtë i që? Një ashtë datë lullë në avyrë, për shëndetje. Të të lullë, miq. Të unë edhe të cëllë, a veç në rana. E ti tanki shën, tanki. E, lullë, ndrana. Hello. E, malësërën, a pas karo foma. Jo, Allah, së në këtë lidhja në vazë shqiptarë. A ke bu bërë në intervista? Mi ka fëllim më dirin. A? A bërëm, ke bu intervista? Po, e pa ta, ku bërë dhe intervista, ma herët, ta shqip... Nuk bëjë shpesh intervista, së më thire, për kam qef, kër e shërë vjetë në që do të marru, i një intervist. Aptar. Ta shë edhe vend bobë, së më thire në ma shumë. Se e kanë thirë bobën atëre për neve, ta shumë thirë në mu, me fullë për kategorinë të unë. Se më kanë thirë një 2-3 venë, apo së pëdinë? Ku, në Kosova? Javlenë. Ju, ka mërë si javlenë, për të pa... Javlenë. Javlenë. Gavë ti mu, una, javlenë. A valoj mirë e o kështë bu, malësore. A valoj bol mirë e o kështë bu. Kërë kja shalë gjusë e trita. Qërë, që të kështë e kohë ato për veti, malësurja... Malëqurja o ma e famë që dhe e meritën, se të i malëqurit të lezi. Aftar. Oja, që të malëqurja në kërë lajë për të ahi. Aja, më kështë cik mua që kështë. Pse malëqurja nuk shkena për intervista? Këta që janë Big Brother, janë botë famë shumë me një program Big Brother, e kënina nuk shkujnë në për intervista, që pëm përfshin mua me atat Big Brother. Unë s'ko morë pompi Big Brother, unë s'ko morë pompi TikTok-i. Bravo. Isha shku papore. Amo, për dërësa ku morë pompe i një rritë e social, ty më pagu më vlo. Dhe bëllë fitujnë mërë njerëzit të shku telefon njeri në për intervista, pëse si paguin, unë e zipse shkujnë njerëzit pa i pagu. Zipse. A të pi formë nuk vinë, vlo, që atë vinë formë, ati mosu? Ata, të përfitu për e moshë gjitanë. Ka hapë mërë paguin njeri në 10 vjenë. Të afrune jam shku, se... Umë njëftë një shu që jam e me to, e kumë një vetë në mirë dhe thashtë të provaj qysh po duk në me një intervjistë dhe umë pëllqaj. Jo dhe mu më kanë thirë dhe vena, pa që se shumë, po që që kumë lasë se pikpytje. Mu më kanë thirë në zhvedinës pa hirë, të vëmë i provitë. Në huna, unë të thëmë një sen, emisioni, ju që po du mi livdu, emisioni që javlirë me shku është veshtë e Resul Sinoni, Libera. Nësi ju ka thirë qaj, a i avlirë. Unë për veti që aty këmë dhezë, edhe i në shumë shtërë si familja dhe që aty, unë ja këmë njësë që aty me fulle, edhe në kështu pej vetës, a që aty ja ka njësë njëzit mu më njuftë. Të resulli avlirë shumë. Të përëm i travica, i avlirë me shku më ka thirë, a i njësë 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 njës Se Resulli e ka shumë emisionin, e ka pozitivën e ka shumë serias. Jëmë si jo, unë jëmë kategori ma e vëgjel kësi. Qëta, përmenimin tem. Muni me shku edhe për qërë të shtot që jënë laje për jurës 4, që kanë, ka shumë emisionin mira, veç kështë një ku jënë dhesta. Edhe Radio Dukazini më ka thirë mirë. Me o dhesht një emision të sabojt. Tanki, shumë falim dirë nga zamra. Ja, dhe valen valen kështë ka vete, it's my love, ha? U kanë zirë Radio Drenosi. A, më e qika që nga metër më, së shkru me mja morë një luj. Jo, oj, si e që a i një të munu me ato, ha? Ka tjetë, basë. E radio promoja, jo me vesja me tiktak tjetër se e muj. E ku muj të që nere. Po, po. Unë në ke muj ta? Ja. Së problem.
Ta kalë shubje. Qka? Ta kalë shulluje. Ma kalë shulluje? Kalë zepi përrem, kalë zepi përrem. Ma kalë shulluje në që e këm ujtë, një herë për i që një herë këm ujtë. Kër kina lujtë, kina posë lojtë mira, këshu e këm ujtë, nuk e bunëmi. O nuk fituj në gjithë, o përrem. Ta kështë nuk e maj fortin bërë, e bërë. Ja, ja. Lipor, zëtë 55 piki ku posë. A mo, unë nuk jam mune e fort, po është grupi jam i fort. A përden, edhe prej me këm grupi. Nuk shkën gjithë loja të fort, apo ja, kërën pura përshem me i not, kërset aty. Jo, që të ofri kam. A të kërë që e mërësore e një lion. Qëtu i kam, a më pak sësh nevoja se. Në madhën e hupe, edhe kur që hështë. Po gjo nërmoni o mërë me hupe, po staj për ista ma thurë. Jo se pa është djebë një ta hupe, apo që ditë në. Që ko kjo mo, zdi kur shka me posë. Jo, e lati dje që ta tha, po që ditë në një hen një, ta të posh me pik punk, dhe shu e lati arë zëmë këpa se e kam edhe në pik punk. Po gjo nërmoni. Po nuk halu e se përsa që që tash na, që shira ka fullu, nuk ira të i fullu e se që. Edhe nuk jam dhirë me gjujt. Bërëm, fali aty një të mërë të mërë të mërë të mërë të këtuke. Ate t'japin edhe jera mbjerë. Për shka? Bërëm, thujle t'ma bëjnë followat atu, këtë t'i. Kësme, që, bërë janë i follow një bune, do dhe bërë ashtë. Kështë që mfira me që e malsore. Tja bon, zama me thëmë vështë i bune, të pa thëmë. Po bërë janë i follow një bune, bërë janë i. Një za tri lule, edhe dy i fosa. Kërdu që meq, me këto unë e kjo vaj ka me... Te morëm një loj, përse... Mërë borem, i vishin dhe unë atë... O, batë mirë... Mërë gjevi... Një shkërin të burime dhe një... Vesh në rënë... Një za një lule... Jo, dhe një... Te morëm një loj të soj hunës... Edhe një lule për njës... O, ndra t'i kosh... Shënë i fatës... Bravo... Bravo... Gëtë, gëtë e një lukë. O njerës falim dirë, nga zemrë, nga zemrë, nga zemrë. Mulli, mulli nga, gëtë, gëtë nga. Bravo. Jam rëpoma 910, vejta, 908. O Leo. Hajde, qika! Qka e ki besën të? Për dë! Nuk e më ka një abesën, heq. Qërë po që të... O, po, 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 po. Po, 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 po. Që t'ashtë po inë anë nësë, në e fundit ashtë. Në të bretë, kërë në të. O, Leo.